Jemi rikthyer sërish në studion e programit Thuaj Mirëmëngjes, teksa ora shënon 9:16 minuta. Së bashku me mua në studio është Hilari Athanas, është fituesja e festivalit të 53 të këngës për fëmijë në qytetin e Korçës. Mirëmëngjes, mirë se na erdhe. Mirëmëngjes. Hilari është shumë e vogël, është vetëm 10 vjeç, por që e ka nisur shumë mbar rrugën e saj të muzikës, të këndimit. Flasim pak për fillimet e tua, që kur ke filluar të këndosh, të bësh pjesë e festivaleve? Pjesë e festivaleve kam filluar që në klasë të tretë, që të shkoj në festivalin e fëmijëve, por muzikën e kam filluar që të këndoj që në klasë të parë. Që në klasën e parë, Hilari është nxënëse në shkollën e muzikës Tefta Tashko Koço dhe studion për violinë, apo jo? Po. Më tregoj pak për atë pasionin për violinën, si e dashuruar ti pas këtij instrumenti? Si fillim do falenderoj një mësuese Mirela Gjeka që më ka ndihmuar me violinën gjatë gjithë këto 5 vite. Dhe violina është vegla ime e preferuar gjatë gjithë këtyre viteve, edhe më pëlqen shumë, e adhuroj. Tani, e ndan dot atë pasionin kë ke më të madhin, për violinën apo për këngën? Apo i ke të dyja njësa? Të dyja më pëlqen. Nuk zgjidh dot Hilari se këtë do më shumë, duke qenë se në këto 5 vite është ushtruar në violinë, është dashuruar pas këtij instrumenti, por ndërkohë që edhe ka kënduar dhe ka marrë pjesë edhe në festivalin e fëmijëve që zhvillohet në qytetin e Korçës dhe që në këtë edicion të 53 ti je shpallur fituese me këngën Jam Fëmijë. Është një këngë me muzikë të Endri Priftit, një nga këngëtarët më të mirënjohur të qytetit të Korçës, orkestrimin e Gent Myftaraj dhe tekstin e Julia Athanas. Duhet ta theksojmë këtë sepse tekstet e këngëve ty t'i bën mami. Po, gjithmonë në të tëra këngët që kam shkuar në festival mi ka bërë mami. Edhe gjithmonë edhe kur kam ndonjë gjë që kam për të shkruajtur, mami më ndihmon ndonjëherë. Të ndihmon sepse mami është e ka pasion të shkruarin që në rininë e saj dhe nuk e ka ndërprerë. Ndoshta nuk ka shkruar shumë libra, të themi, apo nuk ka bërë botime të shkrimeve të saj, por ja ka filluar që të praktikoj këtë pasion të saj me tekstet e këngëve që ti dedikon ty. Ti ke marrë pjesë në 3 festivale. Sigurisht që ky nuk është çmimi vetëm, ka qenë më i madhi sepse është çmimi i parë që ti ke fituar në këtë edicion të 53, por edhe në edicione të tjera ti je shpallur fituese, apo jo? Më trego pak për çmimet po e tjera. Në çmimin e parë, kur kam mi për herë të parë në skenë, më kanë nxjerrë profesori, ish profesori mësus Kostika. Kostika Tanton, që ne e përshëndesim. Po. I cili më shoqëroi me këngën Violina ime, që fitova çmimin e tretë. Më pas fillova me këngën e dytë, e cila ishte Johan Drejdasit, me birin e ti, që më ndihmovi Marian Dreda, si që ka Dredasi kriuar këngën e edicionit të dytë, ku ti ke marrë pjesë, aty ke fituar çmimin? E dytë. Pra ke marrë të tretin, të dytin, të parin, i ke ngjitur shkallët një nga një. Në rritje. Po, pa tjetër, ti e ke nisur shumë barë rrugën tënde të muzikës, duke fituar në të tre edicionet që ti ke marrë pjesë në festivalin e fëmijëve, në të tre ke dalë me çmime. E ke nisur nga i treti duke ngjitur shkallët e suksesit deri tek çmimi i parë. Më trego pak ato emocionet e fitimit të çmimit të parë. Ka qenë një edicion ndryshe në fakt, ky 53 që është zhvilluar në pazarin e vjetër të Korçës, të kushtëzuar nga pandemia, zhvilluar në ambientet e jashtme, po ti ke shkëlqyer aty në skenë, ke patur edhe një kërcim bashkë me dy shoqet e tua. Po, si ka qenë momenti? Falenderoj profesor edhe profesoren Bardhi Fojani edhe Blerta Belliu, që të ndihmuan në koreografinë, me koreografinë edhe dy shoqet time, që edhe ato më ndihmuan me kërcimin tim. Dhe unë mbaj mend atë momentin e shpalljes së fituesës 53, edicionit 53 të festivalit, që ndërkohë që këngëtari Deviz Xherau përpiqet të thoshte emrin, të gjithë ata që ishin të pranishëm aty bërtisnin Hilari, Hilari. Do të thotë që kënga jote është pëlqyer dhe të gjithë mezi e prisnin që ti ta fitoje këtë edicion. Si e ndjer ti kur ke dëgjuar emrin tënd që është shpallur fituese? Në fakt, kur kaluan të gjitha çmimet, i treti, i dyti, edhe ngeli vetëm një çmim, unë isha shumë e emocionuar dhe kisha frikë se nuk do fitoja, edhe kisha ullur kokën aty, edhe foria, dhe pasaj kur po thoshin të tërë Hilari Athanas, unë mua më erdi për të qarë aty momentin se të tërë më kishin qejf, edhe pasaj kur thot ai
Hilaria tha NASA dhe U vjen vet gëzove i qarmë shumë. shumë. U emocionove. Mirë, flasim pak për bashkëpunimin që ke patur me Endri Priftin, si e ndjen nga ai bashkëpunim? Kemi parë edhe foto që kanë qarkulluar në rrjetet sociale që të kanë mbështetur shumë me këngën Jam fëmijë. Si e ndjer ti gjatë bashkëpunimit, gjatë regjistrimit të këngës, provave që keni bërë bashkë? Kur shkova në Tiranë që do shkoja ta incizoja, Endri nga njëri donte si që donte pak si Ishte strikt, serenatë, atë që ka si stil, edhe e beja si serenatë nga njërë, po pasaj e ktheva më hit. Edhe më bënte edhe për të qeshur nga njërë, edhe më vinte më shumë frymëzimi. Sa mirë, mua më vjen mirë që ke patur mbështetje të edhe të personazheve të tillë që janë të njohur, duke qenë kështu ndoshta edhe një augur i mirë për ecjen tënde në rrugën e muzikës. Ka qenë vështirë mësimi këngës, si e ndjen momentin e parë që e prezantuar me këngën? Në fakt, nga që ai rrinte në Tiranë, rri më shumë në Tiranë, ma kishte dërguar këngën me incizim, në kamera roll. Edhe ti kur e dëgjove për herë të parë, të pëlqeu? Jo, në fakt, nuk ishte më pëlqeu shumë pasi më duk si serenat, po kur shkoj aty dhe incizoj më pëlqevi shumë, sepse u këthyre në hit. Po, Do më këndosh pak refrenin e këngës, jam fëmi? Po, kërcej TikTok, sho Instagram, unë po rritë më besoni, librat shkollën si haroj, janë dëshira dhe pasioni, kërcej TikTok, sho Instagram, unë po rritë më besoni, librat shkollën si haroj, janë dëshira dhe pasioni. Faleminderit, ke një zë shumë të bukur dhe sigurisht edhe të çmimet kanë treguar që ti do të ecësh mirë në rrugën e muzikës. Do të bësh një këngëtare kur të rritesh apo do të ndjekësh rrugën e një instrumentiste duke qenë gjatë gjithë kohës së lidhur pas violinës? Po këtë se kam menduar shumë mirë sepse nuk i vendos dot të dyja, po kam menduar që të bëjmë nga të dyja. Po mund të edhe të luash në violinë edhe të këndosh këngë të ndryshme, edhe duke u rritur kështu profesionalisht. Mirë, ndalemi pak tek projekti i fundit, ai që ka ardhur në fund të vitit 2020, një projekt shumë interesant dhe kemi patur mundësi që ta ndjekim edhe në programin e vitit të ri që ka krijuar RTS Korça në natën e ndryshimit të viteve. Është kënga me titullin Vit i Ri me muzikë dhe orkestrim të profesor Zhani Logorit që ne e përshëndesim. Si ka erdhur ideja për krijimin e kësaj këngë? Sërish teksti është i mamit tënd, i Julia Athanas. Si ka erdhur ideja për të krijuar sepse ishte e shoqëruar dhe me një videoklip shumë i bukur i realizuar në zonën këmbësore në pazarin e vjetër të Korçës, të zbukuruar dhe me këtë atmosferën e festave të fundvitit? Kur ishte e Krishtlindja dhe vitiri, i kisha thënë mamit që doja të bëja një këngë për vitin e ri. Edhe ajo më frymëzua edhe bëri tekstin për vitin e ri. Edhe gjatë kohës kur po shkoja në balet, profesorja më thotë, me që po bëjmë edhe këto për vitin e ri, mund të bëjmë edhe me videoklip. Pse jo? Edhe unë isha shumë e gëzuar pasi më pëlqevi që ideja e mësueses, edhe pasaj një ditë, pasi mbaruam edhe incizimet e teatrit, unë më në fund ishte çasti që ta filmoja këngën, edhe me gjithë shokët e shoqet unë i mora edhe. Do të kemi mundësi ta shohim videoklipin e këngës Vit i Ri që është transmetuar në fund vit në ekranin e RTS Korçës në programin kushtuar natës së ndryshimit të viteve dhe do të kemi mundësi të shohim kështu edhe videoklipin. Ky është videoklipi i parë që ti realizon apo jo? Po. Dhe si e ndjer gjatë realizimit të videoklipit? Ishte pak e lodhshme, pasi duhet të bëhej edhe Korça është edhe një qytet i ftohtë që duhet. E ashtu më dhe për që t'je ke gjiruar në muajnë djetor, në këto ditë festive, por ja ke dalë. Ke realizuar një videoklip shumë të bukur dhe unë shpresoj që këtë mos jeti vetmi, po do të kemi shumë e shumë videoklipe tjera dhe këngë të tjera që ti do të marrësh pjesë edhe në festivale dhe kompeticionet të tjera. Po përgatitesh për në një konkurs tjetër? Apo shpejt akoma për festivalin e radhës? Është akoma shpejt, por kur të jetë ndonjë fest tjetër, pse jo? Angazhohesh patjetër në aktivitetet kulturore artistike që zhvillon edhe shkolla apo jo? Po, shumë herë. Një herë kur me violinën këtë radh, ishte një koncert që duhet të bënim që na dëgjojnë të gjithë të tjerët, edhe unë përgatitesha shumë herë, por
kam qenë në klasë të 2 të 3 se mbaj më mirë kur e kisha bërë koncertin. Edhe atëri kisha edhe më shumë kohë për të studiuar edhe ja dora mban. Dhe do t'ja dalësh mban sigurisht. Po me violinën, ke patur mundësi që të konkurosh apo vetëm në ato konkurset që keni zhvilluar brenda shkollës, ke fituar ndonjëherë ndonjë çmim sa i përket instrumentit të violinës? Në fakt nuk kam fituar çmime, por në këngën violina ime edhe aty e kam shoqëruar me violinë, i kam rënë si për herë të parë. Edhe aty mund të quhet si çmim, edhe po, për violinën edhe për këngën. Se ti e ke nisur kështu, këngën tënde të parë që ke marrë pjesë në një kompeticion ka qenë violina ime, pra një këngë që tregon pasionin tënd për këngën, për të kënduarin, por edhe violinën që ti nuk e lë dot pas sepse është një tjetër pasion i yt dhe i ke bërë të dyja bashk, duke fituar kështu edhe çmimin e tretë që ka qenë i pari për ty edhe duke vazhduar më pas edhe me çmime të tjera. Ti e sugjeron mamin për ndonjë tematik që ajo krijon tekstet, si bashkëpunoni të dyja? Në fakt ne shkojmë në dhomën tonë ku unë flej bashk, po? Ku që flej vetë. Edhe shkojmë aty edhe rrimë të dyja edhe mendojmë për tekstet, çfarë do bëjmë edhe pra, ti e si do ta këndoj. Për ndonjë tematik, por edhe ajo pastaj shkruan ato idetë tua, bëni një bashkëpunim të mirë për tekstet e këngëve. Po përgatisni ndonjë gjë të re? Do mos zbulosh ndonjë gjë? Akoma s'kemi nisur, po bëjmë disa tekste dhe kemi akoma tekste për të bërë. Që nuk i ke vënë akoma në zbatim. Që nuk i kam, nëse jam për të kënduar, po i kemi bërë disa tekste që ti kemi gati. Shumë mirë, do të vi shumë shpejt edhe edicioni 54 i festivalit të fëmijëve, sepse është ende herët për të menduar, por gjithsesi ti ke filluar të mendosh qoftë për tekstin, qoftë për performancën, të pëlqen që të performosh në skenë, sepse në këngën e festivalit të 53 ke qenë shoqëruar me dy shoqet e tua duke performuar. Pra duket sikur skena është bërë për ty, ëh, përveç zërit të ëmbël, melodios që ti ke, aftësive të tua, ke edhe atë lëvizshmërinë në skenë. Duket sikur nuk ke fare emocione. A ke emocione kur ngjitesh në skenë? Tani për herë të parë, këtë do të thosha, unë kisha shumë emocione. Po? Por për herë të parë ishte zhvilluar në teatr. Edhe mbyllnin dritat edhe nuk dukesha asgjë, edhe nuk e shikoj publikun. Sikur isha vetë. Sa mirë. Pastaj kur ishte në fazari, nga që isha mësuar edhe ishin shumë njerëz aty, po s'kisha turp fare. Sa mirë. Të kanë dalë emocionet e daljeve të para në skenë, kështu që skena është e jotja dhe ti bën aty më të mirën tënde. Dhe mua m'pëlqeu të thash edhe pak më parë, ajo mbështetja që të dha publiku, ai publik i vogël që ishte aty prezant, meqense u zhvilluan ambientet e jashtme të pazarit të vjetër të Korçës, mbështetja që kishin të gjithë ata që po ndiqnin festivalin, që bërtisnin të gjithë në kor emrin tënd. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë sepse ti ke fituar kështu mbështetjen e publikut, mbështetjen e pjesëtarëve të familjes, që sigurisht të mbështesin mami e para, por edhe pjesëtarët e tjerë të familjes, por edhe të profesorëve, që nga Kostika Tanto, nga profesori muzikës Gjani Logori, por edhe emrat të tjerë që ty të kanë mbështetur në rrugën e muzikës. Po. Në një falenderim tjetër që ke për të bërë? Falenderoj dhe mësuese Gerinda Angela që më mëson gjatë për gjera kryesore në shkollë që e falenderoj që më ka mësuar deri tani të gjitha gjërat që më duhen. Përveç pasionit dhe dëshirës që ke qoftë për këngën, qoftë për violinën, si janë rezultatet e tua në shkollë? Të tëra dhjeta. Sa mirë, më vjen mirë kur shoh fëmijë të tillë që janë të apasionuar, që nuk lën pas pasionet, dëshirat e tyre, gjërat jashtëshkollore të themi, por ndërkohë i kushtohen edhe mësimeve dhe janë të shkëlqyer në këto rezultate. Ne do të presim të tjera suksese të tua, unë do të dua që të kesh të tjera videoklipe, të tjera këngë të reja, ndoshta edhe jashtë kompeticioneve që të mos e lësh shumë pas dore pasionin dhe dëshirën tënde, qoftë për muzikën, qoftë edhe për violinën, por të kemi edhe të tjera çmime të rëmbyera në për festivale. Edhe diçka kur pasi kanë ardhur edhe që janë në klasë të 5 edhe ka shumë tani jam më mbi ngarkuar që ka më shumë mësime. Ndonjëherë le dhe ndonjë ditë fushim pa për violin. Edhe pendohem që nuk e bëj studimin sepse s'marrin ndonjëherë koha. Sepse ti kushtohesh mësimeve, por asnjëherë nuk le pas edhe pjesën e violinës. Mirë, Hilari, unë falenderoj që ishe me ne në studio për gjithçka që ke ndarë me ne dhe me teleshikuesit dhe me dëgjuesit e RTS Korçës. Për këto gjëra të bukura që kemi folur bashkë, dhe unë të uroj me shumë dëshirë, shumë suksese në vazhdim.
Faleminderit shumë edhe unë falenderoj që më morët këtu në studio. Do të kemi të tjera raste, pse jo, kur të kesh të tjera pjesëmarrje në festivalin e fëmijëve apo në kompeticionet e tjera, megjithëse janë pak të pezulluara për shkak të pandemisë, konkurse, aktivitete të tjera kulturore artistike, por shumë shpejt sapo të kaloj kjo situatë, besoj do të kesh mundësi që të marrësh pjesë dhe të fitosh të tjera çmime. Po. Faleminderit që ishe me ne. Ishte në studio Hilari Athanas, fituesja e festivalit të 53 të këngës për fëmijë që zhvillohet në qytetin e Korçës. Ne do të kemi tani mundësi që të ndjekim videoklipin që ka realizuar Hilari me rastin e festave të fund vitit, kënga Viti i Ri me muzikë dhe orkestrim të Zhani Llogorit, zhvilluar kështu edhe me një videoklip, realizuar me një videoklip në festat e fund vitit. Ndjekim këngën. Baba gjyshi ti plotësoj.